Vëzdoj me lajme të tjera, sonë të njësë muaj i shëjt Ramazanit për gjithë komunitetin islam. Me këtë rast, Mifthiu Naim Tërnava tha se këj muaj i bekuar do të shërbej për adhurim dhe i Zotit, pace dhe humanitet dhe risa kërkojnë nga besimtarët që të respektojnë masat anti-Covid. Son të filon mui i shajnëti Ramazanit në të cilin besimtarët e fesë islame përmbushin mbushin njëri nga pes kushtet e islamit a gjerimin. Me këtë rast, kryetari i Barsis Islamet Kosovës, Miftiu Naim Tërnava, tha se ky mua i bekuar do të shërbej për adhërim da i Zotit, pace dhe humanitet. Ramazani është mui i cili përveç të tjera është dalohet edhe me i badetin e a gjerimit, e i cili kryet vetëm për hirë të kryusit të gjithësisë. Allahut Gjellesha në hu dhe vetëm aji për këtë do të shpërblej besimtarin me shpërblime të veçanta. Krevi bashkësis islami pashtu ka kërkuar nga besimtarët musliman që të respektojnë masat anti-Covid. Edhe këtë vit, muj Ramazan, po në gjenë në përbalje me pandemin Covid-19, me këtë rast milioni që t'i përgëzoj të gjithë ata që janë në reshtin e parë të përbaljes me këtë virus. Lusim Zotin që të gjitha ta që kaluan në botën tjetër të i në mshirën e ti, dërsa të infektuarve ju dëshirojnë mshërim të shpejt, e të tjere të zoti ruajnë nga prekja me këtë virus. Në fund të mesajtë të ti për Ramazan Mifti u tha se gjatë mojt Ramazan Muslimanët të bëjnë më të mirën e monshme me adhorem lutje namaz sadaka e solidaritetë.